Më 21 shkurt 1943, plot 83 vite më parë, u shënua aksioni Selenicës, një nga ngjarjet më të rëndësishme të luftës së dytë botërore. Kjo ngjarje historike ishte lënë në arrest prej vitesh dhe nuk po kujtohej, por fal kontributit të kryetarit të bashkisë Nertil Bellaj dhe premtimit të mbajtur prej tij, ky 21 shkurt e solli atë në kujtesë për të dytin vit radhazi. Një sër ceremonisht të larmishme u organizuan këtë të shtunë në Selenicë me mbështetjen e veçantë të kryebashkiakut Bellaj. Aktivitetet nisën me vendosjen e buqetave dhe kurorave me lule në memorialin kushtuar kësaj ngjarje të rëndësishme historike, një nga momentet më të shënuara të luftës së dytë botërore në qarkun e Vlorës, teksa partizanët e çetës plak të Vlorës dhe çetës plak të Mallakastrës çliruan minierën e bitumit nga pushtuesit fashist. Autoritetet më të larta u përkullën me nderim dhe respekt në lapidarin që përkujton këtë ngjarje në qendër të Selenicës. Ata vendosën aty kurora dhe buqeta me lule, teksa vlerësuan dhe respektuan këtë ngjarje të rëndësishme. Kryebashkiaku Nertil Bellaj theksoi në fjalën e tij se bijtë e kësaj zone falën shpirtin dhe se me guximin e paepur u ndeshën me pushtuesit fashist, derisa çliruan minierën e bitumit, një nga legjendat e mbi tokës dhe nën tokës shqiptare. 83 vite më parë, në 21 shkurt të vitit 1943, pikërisht këtu në Selenicë, partizanët Trima, bijtë e nënave të kësaj krahine, do të shkruanin me gërma të arta një nga faqet e lavdishme të luftës, duke mbetur kështu jo vetëm për Selenicën, por një simbolik e bukur lirie. Ka qenë kaq shumë e fortë kjo shenjë sa edhe sot, nga lartësia më shumë se 8 dekadave, ajo vjen plot shkëlqim. Fare pa cënuar dhe pa tjetërsuar me emrin e saj, aksioni i Selenicës. Është rast i rrallë, madje i veçantë, që një aksion i vetëm luftarak të mbetet simbolik e një qyteti apo e një krahine, e ku më të lidhet kaq shumë historia e Selenicës, këtij qyteti të lindur nga pasuria e tij nëntoksore. Por pikërisht kjo pasuri, aq shumë e lakmuar nga europianët dhe motivi për ta kthyer atë në një betejë për jetë apo vdekje midis shfrytëzuesve të huaj italian dhe banorëve të vendas e forcave partizane. E pa falshme që ndërsa djemt e nënave kishin dalë malit për të luftuar okupatorët e vendit, këtu në Selenicë miniera të shfrytëzohej nga ata që ashtu si minierën kërkonin të pushtonin të gjithë Shqipërinë. Ndaj mbetet e pa harruar, edhe mbas 83 viteve. Ajo natë e erët dimri e datës 21 shkurt të vitit 1943, ku partizanët e çetës plak të Vlorës dhe çetës plak të Mallakastrës organizuan aksionin e përballjes me shfrytëzuesit fashist, duke bërë që okupatorët t'ia mbathin nga sytë këmbët për mos të kthyer më. Ka kaluar plot 83 vjet nga ajo kohë, dhe ne sot me mirënjohje për ulje falenderojmë jetën dhe veprën e atyre partizanëve dhe banorët vendas që atë natë shkurtit të vitit 1943 realizuan e fituan një betejë e cila u bë frymëzuese për të gjitha formacionet luftarake të kohës. Përkujtimi i kësaj beteje me rëndësi bëhet edhe më ndjeshme, mbasi tregon edhe një herë se lufta jonë shërimtare ishte sa e drejtë dhe e dobëzdoshme, sepse liria u fitua mes betejash dhe sakrificave të mëdha. Kryetari i Këshillit të Qarkut Ervis Moçka tha se aksioni i Selenicës ishte një akt guximi, sakrifice dhe bashkimi. Moçka theksoi se fryma e rezistencës nuk mund të shuhet dhe se ky ishte mesazhi i kësaj ngjarje të rëndësishme. Sot mbidhemi këtu për të përkujtuar një nga momentet më domethënëse të historisë sonë lokale dhe kombëtare, aksionin e Selenicës. Një akt guximi, sakrifice dhe bashkimi, që dëshmoi se në kohët më të vështira kjo trev ka ditur të qëndrojë në anën e lirisë dhe dignitetit. 83 vjet më parë, në këto troje, partizanët e çetave të Vlorës dhe Mallakastrës u përballën me pushtuesin, duke treguar se fryma e rezistencës nuk mund shuhet kurrë. Ky aksion nuk ishte thjesht një betejë ushtarake, por një mesazh i fortë për gjithë vendin se populli i kësaj zone nuk pranon robërinë, por zgjedh gjithmonë rrugën e lirisë. Selenica ka qenë historikisht një vatër e rëndësishme e qendresës, por dhe e punës. Minierat, fshatrat, njerëzit e thjeshtë kësaj zone kanë dhënë kontributet mëdha
në periudha të ndryshme të historisë sonë kombëtare. Edhe gjatë luftës antifashiste nacional çlirimtare, bitë dhe bijat e kësaj treve u rreshtuan në krahun e drejtë të historisë, duke sakrifikuar jetën për një Shqipëri të lirë. Sot, kur përkujtojmë këtë datë, nuk duhet ta shohim vetëm si një ngjarje të skaluarës. Është një mësim për të sotmen dhe një amanet për të ardhmen. Sakrifica e atyre burrave dhe grave na kujton se liria, paqja dhe zhvillimi nuk janë të dhëna një herë për gjithmonë, por kërkojnë përkushtim, bashkëpunim dhe përgjegjësi nga të gjithë ne. Detyra jonë sot ndoshta nuk është luftoj me armë, por të ndërtoj me ide, me punë dhe me solidaritet, të ruajmë kujtesën historike, të nderojmë dëshmorët, por njëkohësisht të ndërtojmë një Selenicë dhe një Vlorë më të zhvilluar dhe më të drejtë për brezat që vinë. Në këtë përvjetor, përulemi me respekt para kujtimit dhe atyre që dhanë jetën për liri, lavdit përjetshme të dëshmorëve të aksionit Selenicës dhe të Ardheu, nderim për familjet e tyre dhe për gjithë ata që mbajnë gjallë idealin e lirisë, gëzuar këtë përvjetor të lavdishëm dhe qoftë kujtesa e kësaj ngjarje gjithmonë frymëzim për rrugën tonë përpara. Deputeti i zonës Vullnet Sinaj, teksa përshëndeti 21 shkurtin, tha se ky akt ishte dëshmi e një populli për të mbrojtur pasuritë e veta. Deputeti Sinaj theksoi se duhet gjetur zgjidhje që miniera e Selenicës t'i kthehet qytetarëve dhe t'i kthehet shkëlqimit i kurshëm. Ky akt ishte dëshmi e vendosmërisë së një populli për të mbrojtur pasuritë dhe dinjitetin e vet. Lavdi atyre që dhanë jetën, lavdi trimave që u hodhën në betejë për Shqipërinë e lirë. Historia e bitumit të Selenicës është e lidhur me tregtinë e lashtë dhe përkushtimin e brezave. Na kujton se pasuria natyrore ka kuptim të vërtet vetëm kur shërben për njerëzit, për zhvillimin e komunitetit. Ndërshekuj miniera ka pasur rëndësi etike për banorët e zonës si burim kryesor i mbijetesës tyre. Bitumi i Selenicës ka qenë i njohur dhe është shfrytzuar që para erës sonë. Situata aktuale e minierës ka nevojë për një analizë serioze, identifikim të problematikave dhe gjetje së zgjidhjeve që minierës të mund t'i kthejmë shkëlqimin e dikush. Ajo mund t'jetë burim fitimi për një privat, por në radhë të parë duhet i shërbejë komunitetit, sepse mineralet e kësaj toke janë pasuri publike. Dhe ndoshta vetë shteti mund të gjejë mekanizma për ta vënë atë në shërbim të plotë të qytetarëve. Ka përshëndetur aktivitetin edhe kryetari i shoqatës së veteranëve dhe pasardhësve të veteranëve të Selenicës, Ilia Bombaj. 21 shkurti nuk është vetëm një datë, është kujtesë, është përgjegjësi, është betim se liria nuk durohet, ajo fitohet dhe ruhet me dinjitet. Le të jetë kjo ditë jo vetëm nderim për ata që ranë, por edhe një frymëzim për ne që jetojmë sot. 83 vjetori aksionit të Selenicës, dita simbole këtij qyteti, u shoqërua edhe nga një program i larmishëm artistik nga nxënësit e shkollave të Selenicës, Vllajinës dhe Gjormit, por edhe nga këngëtare grupe polifonike të ftuara. Ta kanë dhënë këto male që ty shita latërina. Por si vala e Bregudetit, por si gjama arfes gjetare, por si ushtima e një tërmeti një ashtu ashtë gjua jonë shqiptare. Ka që u betuan vetëm një herë në thirrjen e parë në vitin 41, o mbetet bota jonë, o ngrihet bota jonë e rembi këtë skëtere gërmall, o mbetet asi e azë. Gjallë mojë manusha që ku jeri tër mojë bërka që gjallë mojë manusha që në të malë që fënë veri o djallo që punë këti në të malë që fënë veri o djallo që punë këti